Drejtoresha e klinikës së ginekologjisë Viktoria Jovanovska ka paralajmëruar formimin e komisionit të posaçëm të repartit të ginekologjisë, I cili do ta shqyrtojë tërësisht rastin e të posalindurit të familjes Damjanovski dhe do t'i hetojë arsyet e thyerjes së krahut të foshnjës. Prindërit paraprakisht në prononcime për mediat kanë pohuar se stafi ka tentuar të mbulojë rastin dhe se nuk I kanë lejuar ta shohin fëmijën e tyre. Jovanovska pohon se janë respektuar të gjitha protokollet mjekësore dhe sipas Gjatë periudhës vëzhgimit, procedura standarde është mos zbulimi informatave në kohë reale për prindërit. Nëna Aneta Damjanovska, e cila ka lindur më 31 dhjetor, nuk ka mundur ta shoh foshnjën e saj, pasi nuk ja kanë lejuar mjekët. Bashkëshorti I saj, Blagojqe Damjanovski, ka thënë për media se ai është përjashtuar nga klinika ginekologjike kursi të gjithë prindërit ka kërkuar ta shoh foshnjën e tij. Sipas deklaratave të tij, pas një sërkëm gulljesh, vetëm nëna ka arritur të shkojë tek foshnja, kur I është se ka krahun e thyer. Sipas Jovanovskës, shka ka qenë pozita e keqe e foshnjës dhe se në një situatë të tillë është një ndërlikim I paraparë që nuk ndodh shpesh. Jovanovska në deklarata për media sqaroi se foshnja nuk do të ketë paaftësi të përhershme apo pasoja afatgjata. Të posalindurit të familjes Damjanovska, gjatë lindjes cezariane më 31 dhjetor, I është thyer krahu në ginekologjinë e Shkupit.